Në hapësirën që ne I dedikojmë diskutimeve të shumta për botimet më të reja në bashkëpunimin me shtëpitë botuese, është vërtet kënaqësi që ne her pas here të kemi për jo vetëm përfaqësues të tyre, por edhe njerëz që merren konkretisht me librin deri në momentin e fundit të botimit të tij, siç janë edhe përkthyesit e tyre. Dhe sigurisht ne kemi librin më të ri në duar nga botimet Pegi, por natyrshëm duam ngacmojmë sa ç'duhet në lidhje me atë çka ky libër përcjell. Ka vetëm një javë që është hedhur në treg dhe ne kemi kënaqësinë të kemi në këtë studio pikërisht Alina Karaulli, mirë se vjen dhe kënaqësi që të kemi në këtë studio e cila është marrë në detaj për ta shqipëruar dhe për ta ardhur tek ne në formën më perfekte të mundshme. Mirë se vjen dhe të falenderojmë që sot në studio. Faleminderit da juve. Është kënaqësi. Kur rat për herë të parë në kontakt me këtë libër? Un librin e kam lexuar shumë vite përpara. Po e kisha lexuar në italisht dhe nuk më kishte rënë më në dorë. Dhe shtëpia botuese ma propozoi si titull dhe pëlqeu shumë, u gëzova shumë sepse e di që është libër i mirë. Isha në brëndësi të ti. Isha në brëndësi, e di që është libër i mirë dhe e mora me shumë kënaqësi. Ja vlente që të merresh apo jo për ta shqipëruar? Ja vlente shumë. Por përveç kësaj ka edhe një lloj përgjësie, le të themi, performance si do ta sjellësh për një publik që ndoshta për herë të parë i bie në dorë ky libër apo jo? Ka shumë përgjësi sepse është një klasik. Është libër që mbetet. Një klasik i pamposhtur, thua. Klasik i pamposhtur, po. Një nga romanet më të bukura në botë. Dhe madje, nëse citoni disa detaje që vijnë në kopertinën e librit për të ngacmuar, kupton dhe thuhet madje se është një nga ato libra që të mban me frymën, le të themi, peng nga minutë në minutë, nga faqe në faqe. Çfarë bën veçantë? Pikërisht Jane Eyre. Libri në fakt është botuar për herë të parë 1847. Edhe që atëherë ka mbetur, ka vazhduar të jetë libër shumë i lexuar, është ekranizuar shumë herë. Ajo që e bën të veçantë, mendoj, është mënyra e të shkruarit, gjuha shumë e pasur e autores, edhe personazhi që ajo ka dhënë në qendër, që është krejt i veçantë dhe që tërheq me një herë. Të bën të ndjekësh, sepse është personazh jo shumë tipik, të themi. Dhe të bën ta ndjekësh. Është një personazh ku shumë mund të gjejnë veten. Të flasim pak për historinë, historinë e cila përshkruan këtë libër. Çfarë sjell? Është jeta e personazhit, jeta e Jane Eyre-it. Neve ndjekim atë që në fillimet e veta, që në fëmininë e hershme, dhe deri në një moshë më të rritur kur ajo është një grua e pavarur. Historia e Jane Eyre-it është ka shumë sfida në rrugën e saj, ka shumë vështirësi dhe është një person i vetëm, është një vajzë e vetme që lufton e vetme për të arritur ato qëllimet, synimet e saj. Pra tregon, le të themi, hapa sa vështirë, një lloj lufte, përballje sfidash, por arritjesh në fund? Po. Asaj duhet vazhdimisht gjatë gjithë jetës së saj, duke qenë e pambrojtur, e varfër, jetime, asaj duhet të përballet me shumë sfida. Por që në fund kthehet në një heroin për të gjithë. Por duke qenë një personazh me karakter shumë të fortë, me vullnet shumë të përcaktuar, ajo arrin më në fund synime, të themi. E veta, që i vë vetës që në vogëli, apo jo, sepse këtu citohet fakti që në një farë mënyre nuk është letë rruga, apo drejtimet që se cilë duhet marrë në momentin që nuk është i bukur, nuk është i pasur, dhe nuk ka përkraj, apo jo, të njësve të tashë. Kjo është edhe veçoria e këti që karakterizon personajin. Një personaj që nuk është as të bukur në paraqitje, si që jemi mësuar të shohim heroinat, është një vajzë e zakonshme, të themi. Por e pajisur me një inteligjencë të madhe, me një forcë karakteri shumë të veçantë, edhe me parime morale shumë të përcaktuara. Dhe ky është ndoshta, po themi, një lloj mesazhi që përcjell edhe libri? Them që po. Ky është mesazhi i cili tregon jetën e një vajze të vogël, jetime, e cila më pas kthehet edhe në heroin, të paktën në sinopsin e librit kështu përshkruhet. Ka një gjuhë të thjeshtë, një gjuhë të vështirë, mund ta lexojë çdo kush? Mendoj që mund ta lexojë çdo kush, të apasionuarit e letërsisë, besoj që do ta shijojnë sepse gjuha është shumë e pasur. Përshkrimet janë shumë të ullësishme, autorja përshkruan me ullësi karakteret, pejsazhet, ndjenjat e personazheve, është shumë e detajuar, besoj
që është e kuptueshme për këdo apo jo. Sepse në një farë mënyrë I referohemi edhe gjuhës përdorur në libra për të kuptuar nëse mund të jetë për meshkuj, për femra, për fëmijë, për të gjitha ato moshat. Është klasik, është një libër klasik, klasikët lexojnë nga të gjithë. Të zhdashur shumë kohë në procesin e përkthimit, po themi? Tash me saktësi nuk e mbaj mend, po besoj tek 7-8 muaj. Po që kam punuar çdo ditë, ai sa kam patur mundësinë, po sigurisht. Ka qenë punë intensive sepse më kishte bërë për vete dhe doja që ta mbaroja. Është çështë sikurse ti e lexoj një libër që do ta mbaroj sa më shpejt. Kështu doja sa më shpejt. Po, doja sa më shpejt që ta mbaroja. Në fakt është bukur të marrësh le të themi përsi për të tilla angazhime që në një farë mënyrë e marrin dhe impaktin më pas, në momentin që shpërndahet tek të gjithë. Sa e ftohtë mbetesh teksa përkthen le të themi në këtë rast sepse ndonjëherë përfshihesh emocionalisht për të përkthyer dhe ndjesitë e tua, apo jo? Teksa lexon një tjetër gjuhë. Ky është libër në fakt që mua më ka rrëmbyer shumë dhe më nuk e di, e shikoja me shumë, e mora me shumë dëshirë, me gjitha të gjithmonë, kur bën, është punë, dhe puna do të mendosh, do të shikosh pak edhe nga një distancë, po me thonë, mundohesh atë shikoja edhe me syrin e ledzusit, që si do të ledzoj ledzusit, si do të kuptoj këtë frasë, si do të amari këtë, me thonë, jam munduar, pavarësisht se... teknike, pra. Pavarësisht se më ka rëmbyer shumë, prap jam munduar që ta ruaj pak atë distancën për të qenë sa më i mirë rezultati. Edhe sa më afër, le të themi asaj çka në këtë rast autori ka dashur të shpresë, si çdo herë tjetër apo jo. Çfarë kulminacioni do të gjej lexuesi në këtë libër? Mund ta themi të zbulojmë pak më tepër, ndoshta më konkretisht në historinë e Jane Eyre. Në një pikë të jetës Jane Eyre-it i duhet të marrë një vendim shumë të rëndësishëm. Asaj duhet të bëjë një zgjedhje, ka dy rrugë përpara, njëra është e lehtë, tjetra është e vështirë. Dhe asaj duhet me shumë vuajtje, me shumë sakrifica të bëjë zgjedhjen e vet. Dhe ajo bën atë që ndoshta është rruga më e vështirë që ja shton vështirësitë në jetë, por që në fund të fundit I përshtatet parimeve që normave, bindjeve që ajo ka. Ky është mesazhi që kërkohet në të libër të përcillet? Them se po. Përballja me sfidat dhe ndoshta dhënia e forcës në këtë rast edhe tek lexuesi. Për të kuptuar se si ndonjëherë gjërat nuk janë kaq të lehta, por nuk janë as edhe të pamundura. Ajo nuk zgjodhi rrugën e lehtë, pavarësisht e kishte këtë mundësi. Se ndonjëherë ne jemi njerëz edhe të cilët dëshirojmë të kemi gjërat shumë lehtë, pastaj kur e kuptojmë më shumë vonë për të kthyer pas edhe për të realizuar. Është ky një roman po themi moralist? Jo, nuk do ta shikoj ashtu. Jo, nuk është ashtu. Sepse duke folur për sakrifica, për zgjedhje, për forma, për mendimet. Jo, ajo ka bindjet e saj të përcaktuara dhe vepron në bazë të këtyre bindjeve, po nuk është moralist. Nuk është moralist. Përkundrazi, në kohën është e vetë kur është botuar për herë të parë, është edhe akuzuar për mungesë moralizmi. Po në fakt vlen me të njëjtin le të themi intensitet edhe në ditët e sotme ky libër, edhe pse ka I përkohë një tjetër kohe. Them që po, sepse heroina të këtilla, personazh të këtilla I ndeshim në jetën e përditshme. Ndoshta kjo është arsyeja që Jane Eyre vazhdon të lexohet njësoj si kur është shkruar para shumë vitesh, vazhdon mbetet aktual, sepse janë tema pak a shumë të përgjithshme që njeriu i has. Që njeriu i has. Edhe pse vitet i kanë. Edhe historia e saj është e tillë që ka dhe një histori dashurie romani që njerëzit gjithmonë I tërheq. I ngacmon edhe I bën edhe më tepër kurioz për ta çuar deri në fund dhe për ta. Pra mund të themi që është një nga ato historia apo ato libra që do ta lexojmë me një frymë, ëh, për të na çuar deri në fund edhe për të parë triumfin e saj. Besoj gjithçka zgjidhet, ëh, në fund ka një bullëqeshje. Po. Dhe kjo është gjëja më e mirë. Kështu që ne do t'ja sugjeronim të gjithë dhe tashmë është në treg, ëh. Sa kohë ka që ka dalë? Rreth një javë, një ditë. Dhe do dhe tashmë në gjitha librerit e kryqytetit dhe jo vetëm për ta patur prezent në duar tuaj dhe për ta lexuar. Ne në këtë studio kemi folur shkurtimisht për këtë libër, së bashku me përkthyesen atë që e ka shqipruar dhe e ka sjell në gjuhën tonë, juve ju mbetet edhe në ta lexoni ashtu sikur se edhe ne. Besoj do të kesh në dorë punë të tjera? Për momentin jo. Për momentin, kështu që është proces pia... për të shijuar këtë punë tuaj. Mund të ofroj në këtë pjesë. Alina, të falenderoj shumë që në këtë takim të parë ne prezantuam një libër shumë të mirë.
dhe të uroj punë të mbarë në vazhdimësi. Faleminderit edhe ju. Ishte vërtet kënaqësi që u kishim në këtë studio edhe për të promovuar të freskët fare, le të themi, sapo dal ky botim në treg, edhe ju mund ta keni për ta lexuar e për të marrë impresione të bukura dhe për të mësuar, ndoshta valjet e mëtejshme.